Dhe kushti i fundit që obligohet agjërimi mos të ketë pengesa për agjërim. Cilët mundet me qenë pengesat? Sikur gruaja me menstruacion. Nëse gruaja është me menstruacion, haram e ka të agjëroj. Gruaja në periudhën e lehunisë e ka haram të agjëroj. Këto janë pengesat të cilët i kanë ndaluar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që një gru që të agjëron këtë periudhë. Dhe këtu ka çrregullime dhe probleme të gratë që nuk e din dhe pyetje me mija në ditë mbysin se s'pedin kanë paraqiten menstruacionet në kohën e tyre, jo këtë ngjirë, jo atë ngjirë. Para ta deshta me tregu një parim që t'i ratoj ato për gjithmonë dhe ta ratoj vetë. Nëse gruaja ka qenë e pastër, dhe dishon se a janë menstruacion, as janë, nuk janë menstruacion, derisa të bindet se menstruacion. A nëse ka qenë me menstruacion dhe s'pedi a pastru, a nuk ka pastru, nuk ka pastru, derisa të bindet se a pastru. Kja është kriteri, kja është regull. Së kur njëri për neve thot, jam nis dikun me shkuva për s'pedi, a jam udhëtar, as jam udhëtar. Para se me udhëtu, shak i qenë, jo udhëtar, si je udhëtar. Deri të bindesh se je udhëtar. Njëri ka arë për jashtë, edhe thot s'pedi për çfarë statusi kam. A jam udhëtar, a vendas. Shak i qenë udhëtar, ala je udhëtar. Deri të bindesh, nuk do më thonë që ti të bindesh, po çështja e ke pasur do më thonë që deri se ti kish argumentet e qarta. E kuptu? E di që kjo sa të rahaton, kjo të zgjidh këtë problemi. Pra ta njëri për neve thot, abe unë ishtë në tarë për rrugë, edhe e ke pasish më zunë drejka në udhe. Kur e rejna të shpija që s'pedi mi falë, a mi falë ti, a mi falë katë. Sa mi falë? Tash, kur ta këthirë shikametin, mos e shikjo kush qishki si ki qenë. Kur ta thirë shikametin, i e tu falë. A i e vendas, a i e udhëtar. E vëllë më rinë të shpijëm. Atër e katër i falë. Po drejka të zonë dhe tu pregaditë se ne falë edhe dole në aeroport. Unise me shkutu. Shpijet e fundit i praktise për me udhëtu. Edhe në aeroport për falë. Në aeroport Skupit për falë. I kilon shpijet e Komhanovës të fundit. Sa i falë? Statusin e kje udhëtar, i kametin e theri falë dire qatë. Në kohën e i kametit, kur ta thërsh e këshirë, në qëfar gjengje, udhëtar, apo jo udhëtar? E kemi qatë. Pra, këto janë ata kriteret kushtet, që do më thonë që duhet t'i ketë parasysh muslimoni, nëse do në me ditë se kush e ka obligim që të agjërojë.